Një shofer veture është qobitur me 300 euro nga policia e Kosovës në Gjilan. Dhe patent shoferi ju janë shtaneluar për 3 muaj, si dhe janë shqiptuar 3 pikë negative. Përmes një komunikate për media, policia në thënë se në sankmet në rrugës ku shpecia maksimale lejuar është 50, shoferi në fal ka vozitur me shpeci 120 km/h.